O shef, është shem rruga Qukës Qafë Plloç. Plasi syni keqe. Po është shem ene rruga Librazhd Pogradec. Po plasi në syni tjetër i keq, ha. Po u shem ene rruga Kuç Qeparo, ene ajo e, e Velipojës, ene tuneli Murrizit, ene tuneli i kësaj tjetër se i Llogaras, ene rrugë. Po po na plasi ky syni keq. Ju kam thënë 100 herë, mos vini beton, mos vini hekur, mos vini çimento, vini hudhër. Ça të veme, e? Hudhër, hudhër. Kushton dhe më lirë. Ju plaçin sytë, ju plaçin. O inxhinier, ore kom i budall këtu makinë thot ka shku për lesh gjithë rrugët e Shqipërisë se i ka zonë syni keq. Ore që keni bo ju? O shef, ne i kena vu shufra Florini me shumicë, valla, po s'kemi ç'a bëjmë. Që keni bo ju ore? Po Florini nuk ma, se është i butë, duhet hekra, ai është i fortë. Ore, unë thash me boj për Florinin kuptimin. Po jo të mi bosh për Florinin, po. E, që më ka gjetë mu me këta budallenj, o zoti mu.